Përshëndetje për gjithë ju që po e shikoni Ziko TV. Ashtu edhe siç ju kemi informuar, Ziko TV fillon me skemën e re programore. Njëra ndër emisionet e reja që do të sjellim tek ju është edhe emisioni pa cenzurë. Emision ky që ka për qëllim t'ju bëj protagonistëve juve shikues të nderuar. Çdo javë ne do të zgjedhim një temë dhe do t'i marrim opinionet tuaja në lidhje me temën e caktuar. Tema që kemi zgjedhur sot është ngroja dhe do ta realizojmë në qytetin e Prishtinës. Do të shohim se çfarë alternative po përdorin qytetarët e Prishtinës për të siguruar ngrohjen në shtëpitë e tyre. Pasi që dihet se në Kosovë akoma ka probleme me energjinë elektrike dhe termokosi në Prishtinë nuk po arrin të mbuloj sa duhet ngrohjen për qytetin. Ndjekim opinionet e qytetarëve. Përshëndetje, faleminderit. Unë jam Valen Selimi, mos po përzëndona. Nxena me dru. Pse Valen keni zgjedhur që të ngroheni me dru? Vallai me dru se nxemjet nuk kanë të punu. Faleminderit. Faleminderit. Me çka po ngroni këtë ditat softa? Me dru ma shumë. Se keni zgjedhë mu ngro me dru? Po, se me dru është ndemi ashtë ma mi, se me konë intelektuali pa më varën, me dru jem pa cikur, për gjithka. A ndirë shumë, kalu së. Përshëndetje. Përshëndetje. A mund është me atë regu me qa po ngroni këtë ditë softa? Po, ne ngrohemi me dru. Se keni zgjedhë mu ngro me dru? Kemi zgjedhë sepse është me sigur me dru, se sa me rrinë. Faleminderit, kalu. Faleminderit, u fshi kalu. Përshëndetje. Përshëndetje. Fala, mundesh më tregu me çfarë po ngroni? Me rrym. Pse keni zgjedhur mu ngro me rrym? Sepse s'ka nxemje qendrore, domethënë, nuk punon termokosi. Nuk i nxjerr popullatën. A po arrini më mbulu me rrym, se të pedina si kanë ardhur fugas rrym. Rryma kum dëgju që është 3 herë më shtrejt dimrit, sepse unë jetoj në Francë, veç që morën pushim këtu. E sërë po vi dimrit, për bëj verë. Seriozisht. Po merë që dy erë, po merë shumë zetë kështu, ve se zotë i për ndimon popullatën, se për ndryshë ishin ngri këtë. Falderë zëtëni, të rojmë pushimet kanë shme këtu në Tiranë Kosovë. Ndere të shumë, ditë e mirë. Përshëndetje. Përshëndetje, falën derët. A mundi me nga të tregu me qa po ngroni? Ne ngrohëm me dru. Pse keni zgjedhë mu ngro me dru? Me dru e kemi zgjedhë për arsye se nuk po ka nxemje të mjaftueshme qendrore, kurse ne nuk mundem më nxehë pa dru, se rrymë nuk ka, që është po do të nuk është me mjaftueshme me rrymë. Arben, masi që e dhe shikus joni pas një intervjiz, këra vendos që gjithdoj pas të shikus me zgjedhë një kongë, kështë që të ka qëllu së ty me lypë një kongë, në naj dëshirë që kite. Qëfar e dorë një dhe jasë rishu në për kongë, jo falin dërëj. Oke, atër e kongë një aluna me zgjedhë teknikut, shpresoj që ka me ku një kongë që ka me të përgjithë ty, të falin dirit për intervjiz të në kalorësit një. A mëni me tregu me qka për ngroni? Jo, me rrymë, me rrymë. A mëni me mbulu? Pa e mbulu me disit, dikun pak në nëzemi tjera të dhe ma krukun. Jo mirë, po që ki mu. Falin dirit që? Ska pëse. Përshëndetje? Përshëndetje. Luma, mund është me atë regu me qka për ngronin këtë dimër të taftë? Në këtë dimër, unë një maspari i Gjilanit, në ngrona me termo. A, po unë i më bulu mirë? Faktikisht njerë për njerë po, ma vonë se di qa buat. Falë ndirit, Luma, intervistën mund është me pa me një televizion të Gjilanit, jena Ziko TV është hanë. Po, e, okej, për shumë mirë, kallohë që mirë. Përshëndetje. Me qka për ngroni? Me rrymë. Pse e këni vendosë mu ngro me rrymë? Sepse nuk kemi nxemje nga ngrotoja qytetit. A po arrini mu mbulu mirë me rrymë? Prafërsisht. Shtrejnë mjaftë, po edhe më zdojshme ashtë. A në dirë që më kalumë shtë mirë? Po, po atë e një prosi. Purë? Kjo dështim total i zyrtarëve të komunës Prishtinës, në kërim e Isa Mustafën. Aty o qilë si kretë. Ata që ku me dënu këta qytetarë Prishtinës, milion për ngroje, si me qëllim, si me qëllim, por trupit qoftë. Unë është me nga të regu me qka për ngroni? Në shpi ngronave rrymë, me radiatorë, po të ngrymë dhe... Pse këni zhjithë bashkë me radiatorë? Ndërtesa ku jetojnë nuk është e lidhën me nxemjen qëndrove qytetit. Asë një asë ka qenë e lidhën edhe nuk besaj që do të lidhën në njëherë. Përshëndetje? Përshëndetje. A mund është me nga të regu me qa këni vendosë më ngro këtë dimër, se me qa për ngroni? Dhe qëtash nga konë të ngro me termokës, e qëtash me nxemje private.
pse vendoset me rrymë? Jo, s'vendosëm, po s'patëm qare, se s'ka nxemje, shuftaft, plafa nxemje, radiator të vajgjel. Petrit, çdo i pasti shikuesi këtij emisioni ka drejt me lypni kong, si ti njëri prej të pesëve, do të thonë, nëse don mundesh me lypni kong, transmetohet hanën Zico TV. Se di, tash më kujtun ashtë në qofë keni Hold My Hand, Michael Jackson edhe i kam. Pa tjetër, kalosh të të mirë, falë dirë. Përshëndetje. Përshëndetje. A mune me nga të regu me s'ka po ngroni? Po, ne ngromi me dru. Pse keni zhjithë me përdorë këtë mënyrë? Po, përshkak se është me sigurt, edhe është duket ma stabile në zemja, përshkak se rrymë është shumë e dëptë, sidomos në përë fshatra atje. Edhe ma shumë nga konvenon me dru. Përshëndetje? Përshëndetje. A mune me nga të regu me s'ka po ngroni? Po, në ngromi me dru, arsye që është mungesë energjisë elektrike. Në Kosovë dihet se çfarë energji elektrike kemi, çfarë kushtesh janë për energji dhe për arsye në ngromi me dru. Përshëndetje zotnia, a mundesh më na tregu çka po përdorni për më ngrohën këtë dimër? Vallai me çka po mojmë. Herë shumë nxehme dru s'po ka punë. Pa punë jam, s'kam kërkan vetëm, përkëshu me kërku punë s'pa gjoj, e tjetër s'pa diqka. E përdojnë në nxemjen si alternativë? Po, me që nxemi, po nxemi që të kalablak jemi. Përshëndeti. Zëtnia, mund është ma të regu me s'ka po ngroni? Po si që unë, qka moj me të regu për sot që me qka për ngrojë kurën e tani kom ardhën djep i Tiranës, atje jetoj edhe, po më në mirë, po këtu ishte ke gjendja kretë tjetër, apo kupton këtu populli, besoj që ka qeni adaptum me këtë klim edhe me këto kushte, por kapitalizmi këtu e ka, apo kupton, tash duhet ndryshojnë gjonat, duhet tjetë shumë ma efektiv, apo kupton, duhet privatizohen disa gjonë, nëse jenë privatizu, nuk divne këtu nuk kam, apo kupton, ta kanë kërkohet një përgjithsi pak dhe për njëzve. Mirë po dhe njëzve duhet mësorën me pagu, duhet mësorën me pagu, po më nëjë se gjithë do sen këtu duhet mëtë pagesa. Kështu që nuk di qka me folë ma te për të mëngë, nuk kam informacion ma shumë, se edhe pse jam i Prishtines, por... Realisht ka shumë faktorë që ndikojnë, po është presoj që ju jeni vendosë me na i vend ku e keni ngrotë dhe të faktëm të ditë që jeni këtu nuk balavazhoni me problemet që balavazhoni në asë dhe. Ja, shi që e vërtetën atje jem me koha është tjetër me këtu. Po, ne po vërtetën. Mirë, po, tash njeri nuk duhet vetëm me një vend me qëndrugën, jam njeri lirë ku do me shku. Mirë, po duhet të më populli vetë edhe njerëzit të bëjnë vetë kritikën. Po më nëj, pse nuk ka qysh, të kërkojnë përgjithsi. Edhe aqë, nuk di që ka të tamë tjetër. Falënderit shumë, kalu shumë. Rafsh, falënderit. Përshëndetje? Përshëndetje. A mund është më nga tregu me qa po ngroni? Këtë dimen po ngromi me dru, përshkak që nxemje nuk kena. Edhe pse pagesat jenë botë regull tap, tërmëkusi është taj që është. Përsëri probleme. Plora, është doj i pasti shikus, ka drejt me lyp një dëshirë muzikore, kështu që tash ti e pasta, nëse kina e preferencë mund është me lyp. Po ja vlo juve. Falënderit, kalu shumë. Përshëndetje? Përshëndetje. A mundi me nga të regu me qa po ngroni? Faktikisht shemi të ngro me dru. Pse e keni zgjedh me dru? Po faktikisht jena një pjesë qytetit ku ka shpia do me thonë, edhe jena në qatë pjesë ku krejt ngronë qatë mënyrë edhe me thonë qa është mënyra ma e letë, sepse nëse zgjedhëm këto më ngro me rrimë ose diska tjetër, pak shtrejt edhe shtirë, rrimë apo nalët për na fajsonive si sjetarë, shtë që e kemi zgjedh drunin edhe qyvirit, të vashtë. Përshëndetje të rëmë. Përshëndetje? Përshëndetje. A mune me nga të regu me qa po ngroni? Dhone për veti ngrona me dru. Me dru, jam shpi private, jetoj. Shtu se edhe, e ka edhe përshdo rast e moj dhe me rrim, po me rrim nuk ka sigurt. Se kena nga shtetin sigurt që me pas rrim. E kështu që me sigurt, ma sigurt me dru për vetin zena. Nuk kam probleme, i sigurum verës dru për dimnit që mos me pas probleme tash. Faleminderit, edhe ju përshëndes. Faleminderit, shumë, me çka po ngroni këtë dimër? Po, ma tepër, po ngrohemi me rrymë. Pse keni vendosur me rrymë? Pse kemi vendosur rrymë, se na akuzoi gratoria që nuk e premtoi ato që ka dhënë premtimin dhjeshtë.
edhe kështu që ndërprim nxemja totalisht, tani ne u detyruam që me rrymë. Me gjithë se rrymë ma shumë shtrejt, edhe po shkon për mini që nera, por nuk kemë të shkatë bojmë. Vetëm dy dhoma jem duke i ngruar, kështu që saloni, kuzhina nuk kanë. Por qka është me keqja, që në grahtorja e Prishtinës, se përmi 30 vjetë unë jetojnë banesa. Kur herë nuk i kanë quë fakturët aqë so ka po në groje dhe që ma tepër. Sa herë i kemi thirë, kur herë nuk kanë dalë, bile me qitë një komision, a ka në zemje, a jo. A ka qytetarit drejtë që ju anë kuë, apo jo. I vojmë do faran kesas, prapë se prapë, kur vinë me paguë, vjenë ashtu si thujnë ata. Kjo më mund nga mu, se unë e di që edhe jëmë i vedishëm, që borqin asë nuk e plak koha, asë nuk e tret dhejo. Borqin betet bërq, edhe duhet me pagu. Mirë, por me tërmë kosë nuk i kemë, edhe se pagu prapë nuk ka. Edhe në qofë se ka, këta thujnë që bashkë tani, kanë deklaru edhe në përmes e kronit, që do të kenë, për një ova, dyve që do të kenë prej orës 06 deri në 12. Fakti gjallë, qohë na unë në orë 06, i preku vetëm gypin që e përsel ujtë në zetë, dhjetë në radiator nuk hen ujtë. E kështu që jemi të brëngosën me këto, me gjithë se edhe e kuptoj kuhën, e kuptoj edhe tërmëkosin, e kuptoj edhe shtrejtimit që jënë bo, mirë po, bile mësë marë fakturët e shtrejt ashtë sa ja. Nuk me kaj qaq vetën se nuk jemi qaq shkallavlak, po ka të smut, dhumat janë të stafta, edhe kështu që edhe tash është edhe sezona e gripave, e besa dhe miftof. Mirë po si dhe qoftë, pritë të mirë ndashta në herë. Përshëndetje, zotri. Po. Me qka po në ngronin këtë dimër? Këtë dimër po në ngronin me rrymë, përshka se ne në zemje nuk jemi, ndërtesa jo në është pa në zemje, asa ka rrymë, po duhet mund zemje. Po ashtu jo bashkë mirë, po duhet. Aqë sa ka, së pokudzojmë edhe ne me ngarku e te për banesën, për shka që ngarkesave tjera. Po shifë që jërë dimën e ramë, por s'kemi që të bojnë. Duhet më ngarku me të tjerat, me dysheqe, me zilje të tjera. I fanë djerë të juve. Përshëndetje, zëtri. Falëndetje. A mund është me nga të regu me s'ka pëngroni? Me rrimë, me rrëtë dore e ator që jënë shqitje, me rrimë. Pse e kini vendosë me rrimë? Pse e të nxemje nuk ka, të më kosi, edhe pse është e vërtet, nështë ta për më konë i sakt për opinion, nështë ta kove të fundi kom një 100 euro papagu, dhe më thonë prej luft e këne 100 euro i kom papagu, edhe ato me qëllim për këtë veti kom lonë, zë pesho që nuk ka nxemje edhe s'ka, pra ta. Zëtëri, gjdoj 5 të shikus ka drejt me lyp një kongë, që si ti ke qilu njërë ndër 5, cila kishme që një kongë që ke pas qef me të gjumë? Pjallore dhe aksis, mas mjë edhi. Në regull, pa ndirë shumë, kalu së një. Shikus të ndëruar, këta ishin opinionet e të qytetarve të Prishtinës, e pamë se qëfar alternativa po përdorin ata që të ngronë në këtë ditë të ftofta. E këtu i erdi fundi emisioni tonë për këtë javë, dhe një avën tjetër ju përshëndes dhe juftojt vazhdojnë edhe më tepe programit të Ziko TV-së. Miru pafshim.